Është nënshkruar sot agjenda e kartës sociale, dokumentit që bëri bashk përfaqësuesit e institucioneve lokale, qytetarët e grupet e ndryshme të interesit. Ky dokument ka për qëllim komunikimin e qytetarëve me institucionet në të mirën e përgjithshme. Kryetari Ferizajt Agim Aliu, që njëherit është njëri nga nënshkruesit e kësaj karte, ka thënë se ky dokument synon që komuna të krijojë raporte të mira e të afërta me qytetarët. Do të nënshkruajmë agjendën e kontratës sociale, dokument ky bazë regulatore planifikuese së ardhmes, duke përmbushur në plotësi zotimin e qasjen e qeverisë sonë, vendimarrjen me qytetarët, pjesë të saj e me kërkesat e tyre në qendër. Kontrata sociale që piknisjen ka besimin qytetar ngrihet mbi parimin e rrugës se shoqëria dhe të zgjedhurit janë të lidhur me fije të pashkëputshme nga njëra tjetra nëse ndërtimin e shoqërisë më të mirë, më të organizuar, më të drejtë e përfaqësuese. Ky dokument ngërthen në vete pikërisht këtë qasje, këtë synim që komuna, duke qenë institucioni publik shtetëror më i lartë në hierarkinë institucionale lokale, krijon këtë raport formal, funksional e obligator me bashkëqytetarët e saj. Ecja deri në këtë fazë, duke prodhuar këtë dokument sot për nënshkrim, ishte e përbashkët mes zyrtarëve komunal dhe qytetarëve, ku qytetarët propozuan, prioritizuan dhe votuan çështjet që tashmë përbëjnë boshtin e agjendës së kontratës sociale për vitet në vijim. Kësaj shtojmë edhe zotimin tonë që në kuadrët të administratës komunale të instalojmë praktikat më të mira, si dhe për të avancuar në shkallë domethënëse për vitet pasuese buxhetimin me pjesëmarrjen e qytetarëve, duke ndarë 1% të investimeve kapitalin nga buxheti ynë për projektet ekskluzivisht të zgjedhura si pas kësaj skeme nga ana e bashkëqytetarëve tonë. Visar Islami ka thënë se së bashku me grupin punues janë përcaktuar për dy projekte si më të rëndësishme, pjesë të kësaj agjende me të cilat pritet të përmirësohet jeta e qytetarëve. Së bashku kaluam hapat në të cilat takimet e individuale, pastaj në grupe me qytetarë, zonat ndryshme dhe profesionet të ndryshme, kështu vazhduam dhe punuam në punëtëri dytëtore të mbajtura së bashku me zyrtarët komunal, ku se cili prej nesh e ndjehu vetëm të rëndësishëm dhe zëri i tyre të dëgjohet dhe të organizohemi ne si komunitet atëherë ku ne shohim dhe kemi nevojë dhe probleme. Së bashku kemi pasur mundësinë të identifikojmë dhe përcaktojmë se ku mund të përmirësojmë dhe ku janë pikat tona të forta, por edhe ato të dobta, si rrëdhoi kësaj komuniteti propozoi të votojë këto dy çështje të cilat u pajtuan të gjithë në gjithë përfshirje dhe të mirën e qytetarëve tonë. Ndërsa Azana Shabani nga grupi qytetarve ka thënë se përfshirja e qytetarve në evidentimin e nevojave të tyre e bën këtë projekt edhe më të rëndësishëm. Projekti i kontratës sociale duket si një iniciativë mirë organizuar për të adresuar çështje të rëndësishme për komunitetin. Procesi i përfshirjes së qytetarëve në identifikimin e problemeve nga secili fshat dhe grup informal nga koordinatorja Erza Vladi dhe pastaj përzgjedhja e projekt propozimeve është një nga hapat më të rëndësishëm drejt një angazhimi më të gjerë dhe një pjesëmarrje më të madhe në zhvillimin e qytetit. Në fakt, hapi i radhës i avokimit dhe lobimit për projektet e propozuara është shumë i rëndësishëm, sepse jo vetëm që ofron një platformë për qytetarët për të shprehur mendimet e tyre mbi projekte, por gjithashtu forcon aftësinë e tyre për të ndikuar në vendimarrjen komunale. Këtë dokument përveç kryetarit Aliu e nënshkruan edhe Shaban Ugzmajli, Gyltene Osmani, Zana Shabani e Bardyl Topalli.